Deshta me tregu diçka. Unë për momentin jam sikur me pas gjujtë në parajsë, a di kur sheh veç njerëz të mirë përreth, edhe po fluturon, që qashtu? E di. Unë edhe unë jam tepër i lumtur edhe shumë krenar që jam pjesë e një zërit të fuqishëm, një zërit të bashkuar edhe një zërit besimit. E ky zë është zani i Edita Dolit me një ushtri të tërë mbrapa. Kështu që po uroj edhe më mirë, edhe më gjatë të jemi kështu të bashkuar me këtë fuqi që kemi edhe me këtë besim. Shpresoj edhe unë shumë. Shumë faleminderit Bujar. Kur ndëgjohet ky zë, vërtet Dihet që është za i besës dhe i bashkimit. Se që uroj gjithë ushtarët për këtë mrekulli që kanë bërë gjatë këtyre 24 orëve, e shpresoj që edhe tjera herë jemi kështu të bashkuar. Ju përshëndes gjithëve. Të përqafi shumë. Shumë faleminderit që je pjesë e jona. Ciao, ciao. Ciao.